Nuk kemi marrë asnjë konfirmim edhe nuk kemi jap asnjë konfirmim, do me thënë jemi në fazë e bisedimave. Sot na kemi pas takimin e parë edhe në fakt unë dola para kryeministrit do kërkesat cilin na si boshnjak kemi. Nuk kemi marrë asnjë konfirmim edhe nuk kemi jap asnjë konfirmim, do me thënë është takimin e parë. Tash për tash, do me thënë jemi në fazë e bisedimave kurgjo ma konkrete. Për kërkesa unë e fola disa herë, do me thënë është komuna e Boshnjakëve, është reforma në arsim, edhe do me thënë tretmani barabart me krejt, do me thënë deputet cili kanë një votë mrenda kuvendit. Nuk kemi caktuar. Po, edhe kemi fol, do me thënë, na jemi, do me thënë, pjesa e kuvendit, na kemi drejt me fol me secili. Edhe ata kam me pa, do me thënë, kam me mendu edhe jemi të prit takimin e radhë. Po, e njëjta janë.